Në media thuhet se Big Brother VIP Albania këtë sezon nuk do të jetë në moderimin e Arbano Osmanit, por të Ledion Liçës. Arsyeja për këtë nuk është bërë ende e ditur, ama heqja e Ledionit nga ndjekësit në Instagram nga ana e Arbanës ishte një shenjë konfirmimi i lajmeve që po qarkullojnë. Tashmë çdo veprim i moderatores po merret si një reagim ndaj situatës. I njëjti ishte edhe ky i fundit, ku Arbana ka shpërndar në një postim në Instastory, ku shkruhet: "Ndonjëherë nuk ka rëndësi se i kujt ishte faji."